Unë jam kurioze të di, besoj se dhe musafirët tanë prej nga avni dhe gatë. Qëta shkomëron dilim me tregu se... Spo dijet, ja moroti, ja fitimi ma kanë leon gotë. Do po thujnë fitimi, do po thujnë moroti. Po së është më rëndësi, unë nuk vuj për kompleksit, pëse më thujnë gotë, pëse jam i gjatë. Është e vërtet, ja? Së është për atë, po jam do gota në për në prëcka. Edhe i zonë peshtë atje, këj marakëm e zonë peshtë. Faleminderit.